Prodhimet po u thahen në fush. Kan mbjell misër, po sa do që janë përpjekur të vadisin me mjetë rrethanore, si e kanë dalë dot të shpëtojnë prodhimet. Që vadisësh misër, nuk nuk ka. Ble misër, tre fshatën e bles misër për të majtë 5-6 pula. Në fshatin Dragostunj, banorët nuk kanë ujë për vaditje. Po i vadite, shia ku kanale, o 300 vjetë qarë kanal, s'kemi pik uje. Su mja e misë peci domate, jo t'mja e ma misë, grone. Uj i pishëm s'kemi pas, që për para, se po s'patëm uj vadite, s'ka që rrim zonë. Për të vadite, se këmë 2012 në kemi. Ne du bujt e vadite se që kemi pas, kanali me ujë tu këtë tu, kërë shpisë. Shatë jo në është me i dëmtuar, pikën e ujt nuk ka kërë shatit. Këtu e 11 vite që ka ardhe centrali, duke të që më bë pëmët, misët e jonëgjë, tëra. Janë ankuar, po përgjigjën nuk kanë marrë. Po kanë qonë edhe, e kërtaj bashkisë tu kanë qonë, asë e vëzive se kanë nëmë fare. Jemi ankuna, po kush për zhje problemin, asë një. Në lagjën mërqis të fshatit Dragostuj në Librasht, jetojnë 20 familje të cilët çdo ditë përballen me këtë problem. Lajmi më i shpejt në celularin tënd.